Unë di që mund t'i ngëlloj si predikim në hava, dhe në basë është dhe predikim në hava. Po, një mesaj kam për mikun tim rrugë humbur, Gjëzim Bashë. Kujtoje mesajën që t'kam quar kur i ke hyrë se rrugë. Ka ko, shumë ko përpara. Dhe, po t'a përsëris prapë, nuk je vonë akoma. Të kthehesh nga kjo rrugë. Për një arsye shumë thjeshtë. Që me shumë të drejtë, më herët se vonë, llogarinë, ata që të ndjekin, do të të kërkojnë ty, se nuk ka lider në botë, po ti si e lider, që ta tërheqi partinë e vetë, nga stacioni një alternative qeverisë, tek ky stacion, ku të dëgjoa dje me dhimbje dhe me zëtë ngjirur, që thoshe aman ik. Aman ik. Dhe pa tjetër që unë jam këtu gjithmonë, i gatshëm për dialog, i gatshëm për tur dhe për diskutuar, dhe fatmirësisht ata me Lulzim Bashën krye, thonë që nuk kanë më asnjë nevoj për karrije. I kanë djegur karrijet e tyre dhe janë popull. Kështu që, për dhe isa s'kanë asë nevoj për karrije, s'kemi qa, pse mos ulemi se s'duan as pushtet, s'duan as karrije, duan thjesht mirën e popullit. Ulemi, flasim, dhe pas një diskutim në marim përsi për që t'i kthejmë në nisma ligjore dhe t'i kthejmë në veprim të gjitha ato shqetësime që ata si popull kanë për të përmirësuar jetën e vendit. Pa tjetër. Asi problem. Nëse kjo së është një luft e ullët për të bërë një pazar, gjë që unë e besoj, sepse besoj gjithmonë çdo gjë që thot Luli, atëherë jemi në rregull. Çdo shqetësim, të ulemi dhe të flasim. Ta diskutojmë, ta negociojmë, dhe të vendosim. Për ndryshe, më herët se vonë, turpi do t'i ndjek pas gjithkohës. Ata cilët kanë ende mundësi të kenë turp. Se, jo të gjithë. Aty kanë ende mundësi këtu. Kur të heqin vizën, partnerët më mëdhejt i vëndit, s'ke më turpë nga zhjo pëste. E ke humbur mundësin të kesh turpë. Edhe, je gati të t'i heqish vizën gjithë Shqipëris. Vetëm për të nxjerë atë kunjën e barbarit që nuk bëhet kur qytetar.